Juristi Kreshnik Spahi u vion të jeti mendimit se Rama dhe Berisha mbajnë në këmbë njëri tjetrin. Ai u shpreh në një intervistë se dyshja me ta Berisha do të humbin më 14 maj, por më pas do të dalin të justifikohen se vota u vodh, por sipas tij këtë melodi e mbështet Rama. Ai do të thotë: "Të nderuar qytetar, ishte fitore historike e thellë, por na vodi narkoshteti, ishte fitore shumë e thellë, por na vodi Edi Rama." E kupton të hënën ky, deri tani s'ka asnjë denoncim. Të hënën për të mos lëshuar karrigen që tri aty edhe Edi Rama nga ana tjetër që e inkurajon, shprehet juristi. Ndërkaq Spahi u thekson se më 16 maj edhe kryeministri Rama do të bëjë çështë mundur që Sali Berisha të mos largohet, sepse i intereson që Berisha të jetë aty, siç sqaroi ai. Nëse nuk ka një alternativë, të majtët nuk do të largohen nga pushteti. Motea i undale edhe tek Meta, duke i referuar sondazheve që e nxjerrin si politikanin më të urryer. Spahi u thot se kjo tregon që ai ka ecur gjatë në politikë vetëm falpazareve dhe jo për shkak të cilësive të tij. Fakti që Ilir Meta është figura më e urryer dhe ai vazhdon të rrinë politikë dhe ka marrë gjithë postet, president, kryeministër, kryetar parlamenti, do të thotë që nuk është refleksion i vullnetit dhe sovranitetit popullor, por është produkti pazareve, i dhunës politike, i kapjes së shtetit, i manipulimit votave, i pazareve të ndyra dhe të pandershme, thot Spahiu. Ai deklaron se në këto zgjedhje numri i qytetarëve që nuk do të marrin pjesë do të jetë shumë i lartë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.